Edicioni 54 i festivalit të teatrove u hap mbrëmë në Teatrin Adriana. Për 6 net do të prezentohen shfaqje të shumta, përveç tyre edhe aktivitete të tjera risi. Besim Ugzmajli, udhëheqës i festivalit, ka treguar se shfaqjet vijnë nga teatret të qyteteve si Prishtina, Shkupi e Tirana, ndërsa nata e parë nisi me shfaqjen Mishi i Egër nga Teatri i Shkupit. Ka qenë një çdo vit e aventura për përgatitjet e festivalit teatrave shkon duke u bë më e vështirë për shkak edhe të kërkesave tona si organizatorë që festivali me pas rritje të vazhdueshme, si për nga cilësia shfaqjeve, si për nga numri i tyre, si për nga programi of aktivitete shtesë. Kështu që gjithçka ka shkuar mirë, presim një për pak minuta do të filloj hapja e festivalit me shfaqjen Mishi i Egër nga Teatri i Shkupit. Kemi shfaqjen nga Teatri Kombëtar i Tiranës, Teatri Shqiptar i Shkupit, Teatri Kombëtar i Kosovës, shfaqje multimedia, Teatri i Gilanit, Teatri i Gostivarit, Teatri Prizren dhe ne si Nikosqer Teatri Adriana. Ka aktivitete të ndryshme krahas shfaqjeve, përkatësisht programi plus është ekspozita Teatri Legal që flet për teatrin dhe funksionimin e tij para luftës. Është performanca që mbahet me titull Lufta 4 botnore, 4 ditë para në workshop, të cilat rezultojnë përkatësisht përfundojnë me dy performanca të jashtëzakonshme që përnohen nga mentori Gjorgj Rizevski. Gjithashtu ka paneli diskutimi që lidhen me teatrin dhe luftën edhe me mobilitetin përkatësisht bashkëprodhimet mes Kosovës, Shqipërisë dhe teatrave tjera shqiptare nga Maqedonia apo kudo qofshin ato. Dhe me thonë, është një program kërgja i ngjeshur edhe i cili fillon sot me ne e përfundon me 6. Si pas Ugzmajlit, ndryshimet në festival do të ndikoj në rritjen e festivalit. Ndërkaq si vjet është menduar edhe për vlerësimin nga publiku, kjo një risi e këti edicione. Ndryshimet në festival janë shumë evidente, normalisht jo të nivele që fare ne kërkojmë, përshkak se ka të bëjë edhe me financa, ka të bëjë edhe me organizim, ka të bëjë edhe me staff. Mi po kam, jam shumë optimist që me stafin me cilin punoj, me stafi cili viteve të ashme do t'i bashkangjitet t'i festivali, menoj që këtë festival do të rritet, si për nga prodhimi, gjithashtu edhe nga aktivitetet tjera shtes për cilat i jazave në shumë t'interesur. Viteve të fundit i kemi 2000 me plus, që nuk kanë qenë ma herë, me thonë vitin e kaluar kemë fillu me Yllin Ardhi, i cili jepët një prej aktorve, aktores, ose aktorit që janë të ri, po që tregojnë punë të jashtëzakonshme në këtë profesion, mund të jenë regjisor, kompozitor, profesionin ndryshëm që lidhen me teatrin. Ndërsa si vjet kemi një çmim tjetër, është çmimi i publikut ku kem pa që shpeshherë publiku ka qef me marrë vendimarrje në lidhje me ato se çka sheh, edhe jo shpeshherë pajtohet me vlerësimin e teorisë, atëherë si vjet spektatorët e festivalit teatrave kanë mundësi që vetë të zgjedhin shfaqjen që ata konsiderojnë më të mirën në këtë edicion. Mbrëm pas shfaqjes, për argëtimin e musafirëve u përkujdes grupi Asgjë Sikur Dielli.